Përshëndetje të dashur shikues, po takohemi edhe këtë të premte, ditën e fundit të mëngjesit në Tribunë për këtë javë. Edhe sot do t'jemi së bashku deri në orën 9:15 e si gjithmonë përgjatë këtyre minutave do të përcjellim tek ju informacione mbi ngjarjet më aktuale që kanë ndodhur në vendin tonë edhe më gjerë. E patjetër do të keni mundësi që të kuptoni edhe gjëra të reja, të mësoni gjëra të reja përmes storieve të përgatitura nga kolegët e mia dhe kuriozitetit në fund, i cili asesin nuk mungon në kuadër të mëngjesit në Tribunë. Unë ju rikujtoj që faqja jonë në Facebook vazhdon të jetë në dispozicionin tuaj për të parë gjitha materialet e përgatitura deri më tani për të na shkruar për çfarëdo ide apo ngjarje apo edhe në rast se doni të jeni pjesë e programit tonë. E ndërkaq emisionet e plota i gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë. E për këto studio të mrekullueshme në këtë ambient të hapur gjastinës së verës, gjithsesi duhet falenderuar Solos Studios. E tani ju tregojmë disa nga temat kryesore për ditën e sot, me flet ekskluzivisht për Tribuna Channel, Paul Haggis, fituesi i 2 çmimeve Oscar. Mësoni për filmat më të ri që këtë fundjavë do të shfaqen në Cineplex. Në studio flasim me regjisorën Drita Begolli. Sjellim rubrikën Sita dhe shumë kuriozitete ndër të tjera ato që nuk i keni ditur për pataten. E tani është koha për rubrikën Fillot ditë. Jeni mësuar që çdo ditë kemi mysafir të ndryshëm, e premtja është e rezervuar për sponsorin ton Meridian Express, të cilët përkujdesen që çdo herë të na sjellin diçka të re, patjetër duke pasur në mendje që të përgatitet shpejt, lehtë, edhe të rambaj me energji gjatë gjithë ditës, sidomos kur flasim për ditë të ngarkuara të punës. Edhe sot kemi diçka të tillë, e se për çka bëhet fjalë do ta kuptojmë bashkë në minutat në vijim. U rikthyem në studio të dashur shikues për të kaluar tek pjesa e kuzhinës, e që të kuptojmë se çka ka rezervuar për sot sponsori ynë Meridian Express. E ndjekim bashkë. Përshëndetje, unë jam Sara nga Meridian Kitchen dhe Buka. Sot në programin e mëngjesit në Tribunë kemi vendosur një përgatit një shtëpie të sharpet. Krejt çka na duhet për këtë produkt, së pari është 2 vezera me kafe. Sa kafja nga bëhet gati, ne mbushim një lugë me akër. Dhe vendosim kafen në blender. Pastaj shërojmë një pom të sharpet, çokoladës të parë. Një lugë frappe e bardhë së bashku. Edhe qumsht. Prekim numrin 1. Dikon për 18 sekonda e kena gati. Është e gatshme vetëm me servu. Çdo pije jonë mundet me u marrë me vete ose me u pik këtu. Këta e këna përgatit në gotë për me vete. Kjo është shtëpia që e kemi përgatit. Mundeni me marrë me shijuar çdo pikë Meridian Kitchen dhe Buka.
Faleminderit shumë, shihemi herave tjera. Falenderojmë shumë Sarën edhe për këtë recetë sot. E ndërkaq tani është koha të përcjellim tek ju informacion mbi temperaturat. Jemi krejt në fillim të ditës së sotme. Na pret një ditë gjatë përpara, patjetër që interesojnë ato temperatura që do të karakterizojnë ditën e sotme, por edhe të nesërme. Sjellim për ju parashikimin e motit. E tani të dashur shikues, si gjithmonë pas motit kalojmë tek titujt kryesor të përditshmeve tona në mënyrë për të kuptuar ato tema që janë më aktuale, më kryesore në vendin tonë, që po debatohen vazhdimisht nga skena të ndryshme, që në fokus akoma vazhdon të jetë skena politike dhe tema e formimit të institucioneve të reja. Të gjithë jemi në pritje dhe se si po komentohen këto ngjarje do të kuptojmë përmes titujve kryesor në të përditshmet tona. Por patjetër janë edhe lajmet e orës 8:15 që do t'ju informojmë më gjërësisht për skenën social dhe atë politike në vendin tonë. Sot, ditë e premte 21 korrik 2017, në kohën ditore mund të lexoni diplomaci me akraballok, Ministria e Punësimeve të Jashtëligjshme. Ministria e Punëve të Jashtme është kthyer në institucion ku të fuqishmit e politikës rehatojnë familjar e të afërm, bashkëpartiak, bashkëpunëtor e miq. Koaditore ka mundur të verifikoj lidhjet të këtilla tek së paku qereku i rreth 270 pjesëtarëve të stafit të ministrisë dhe atij të misioneve diplomatike në përbot. Është ky lajm që vjen i plot në faqen e dytë.
Lajmi tjetër, një tjetër pushues nga Kosova është mbytur në plazhet e Shqipërisë duke quar në 5 numrin e personave të mbytur nga Kosova për këtë vit. Riu nga Prishtina ka humbur jetën në plazhin e Velipojës të enjtën pasdite rreth orës 16:15 pasi kishte hyrë në det të shpëtonte gruan. Ministria e Shëndetësisë konteston vëllimin e barit që e ka përdorur e blen tjetër 100% më të shtrenjtë. Ky lajm vjen i plot në faqen 5 e në faqen 4 mund të lexoni mashti me paqartësi ligjore rreth shpërndarjes së teksteve shkollore. 4 komuna të rajonit të Prishtinës me borxhe milionëshe, thot lajmi që koaditore ka përzgjedhur ta vendosë në faqen 14. Në faqen 8, Trumpi ndërpret programin e CIA-s për armatim të rebelëve anti-Assad. Lëvizjave të vendose dhe koalicioni LDK-AKR Alternativa rezervohen nga arritja e marrëveshjes pa e konsumuar pani të drejtën e mandatarit. LDK-AKR Alternativa nuk lëkundet kërkohet shmangja e krizës institucionale, është ky lajm që vjen i plot në faqen e 3. Në faqen 22 refuzohet kërkesa për ndërtimin e xhamisë në Kalan e Prizrenit. S'është e nevojshme qeveria me bazë të gjerë, është lajmi që në gazetën Zëri e gjeni të plot në faqen 2. Lista serbe nuk hyn në qeveri pa ju plotësuar kushtet, në po të njëjtën faqe vjen ky lajm i plot, e në faqen 3 të pavendosur për takimin me Thaqin. Pani do t'i formoj institucionet javën e ardhshme, është lajmi që në gazetën Zëri e gjeni të plot në faqen 4. 15 të vdekur dhe 1200 të lënduar për një muaj, është ky lajm tjetër me statistika i cili vjen i plot në gazetën Zëri në faqen 8. E ndërkaq sa i përket lajmit nga ekonomia që për këtë të premte ka përzgjedhur kjo gazetë, sigurimet shëndetësore do të ndikonin në rritjen e punësimit, lajm ky që e gjeni në faqen 6 në gazetën Zëri. Ndërkaq tek epoka e re për këtë të premte mund të lexoni PDK-ja s'mund të kushtzohet për postin e kryeparlamentarit. Kundërshtimi i AKR-s se nuk i bashkohet panit përpjekje për të arritur pazarin. Flet për epokën e re Begjeçale, këtë intervistë gjeni në faqen 4 dhe 5. Dashi Kosova po lufton ekstremizmin e dhunshëm. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin vjetor për terrorizëm në të cilën është vlerësuar përkushtimi i Kosovës për luftimin e ekstremizmit të dhunshëm. E ky lajm gjendet i plot në faqen 6. E në faqen 7, koalicioni LDK-AKR Alternativa nuk lëkundet. Kryetaria e gjykatës speciale premtoi drejtësi të paanshme. Lajm ky që vjen i plot në faqen 3 e ndërkaq që kemi lajmet kryesore nga ekonomia, sigurimet shëndetësore rrisin punësimin, lajmi që e gjen në faqen 8 dhe në faqen 9, Bashkimi Evropian të ketë qasje më proaktive ndaj Ballkanit Perëndimor. Të dashur shikues, si gjithmonë, këto ishën në mënyrë të përmbledhur titujt kryesor të përditshmeve tona e ju mund ta vizitoni edhe gazetatribuna.com që të informoheni me lajmin e ri në çdo moment. E tani shkoj që të shkëputemi për pak minuta për një blog publicitar për të rikthyer shumë shpejt me mysafirin ton të parë për sot. Ju vazhdoni të shndroni me ne. Të dashur shikues, rikthyem në studio, siç edhe paralajmërua më herët, tani më jemi me mysafirin ton të parë për sot e do të flasim të themi për një artist që po thën kufijt edhe në vendet që nuk e ka njohur Kosovën e vetëm përmes punës së tij të vazhdueshme e punimeve më ndryshe dhe shumë interesante që po pëlqejnë edhe jashtë Kosovës. Fjala është për Rezart Galica, dizajner, njëkohësisht edhe ligjërues në Fakultetin e Arteve në Universitetin e Prishtinës. Rezart, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhën në studion tonë. Mëngjesi, mirë se u gjeta. Rezart, po nisem bisedën me pjesëmarrjen tënde të fundit që ka qenë në cilësinë anëtarit të juris, por edhe pjesëmarrësit përmes punimeve tua. Është fjala për ekspozitën e edicionit 6 Festivalit Ndërkombëtar të Filmit edhe Arteve Vizuale në Iran, njohur ndryshe si International Green Films and Visual Arts Festival. Flasim pak për eksperiencën tënde, rezultatet edhe gjithçka tjetër që ka ndodhur atje. Ky aktivitet i fundit në Iran është duke ndodhur në fakt dhe atje po shfaqen filmat mbi cilët ne do të gjykojmë sepse jam edhe pjesëtari i juris, po edhe pjesëmarrës në ekspozitën që do të mbahet gjatë këtij festivali. Ky eveniment, domethënë, është njëri ndër më kryesorët që mbahet në Iran, është i çdovitshëm dhe është një fat i madh, domethënë që punimet e mia tashmë janë pranuar atje dhe do të ekspozohen. Përveç kësaj, jam përzgjedhur si antar i jurisë, bashkë me një pjesë tjetër të kolegëve të organizatës Unioni i Dizajnerëve të Botës.
cilët bashkë do të gjykojmë këta filma, pra të shkurt dhe ata që janë filma të animuar. Po kur të filloj, kur pritet të mbahet e gjithë kjo, dhe kur pritet të ekspozohen edhe punimet tua në këtë festival? Në fillim të muajit tjetër do të hapet festivali dhe njëkohësisht edhe do të bëjmë gjykimin e këtyre filmave, pastaj në shtator do të ketë një shpërblime të ndryshme për këta filma. Po sa pjesëmarrës pritet të jenë, a dihet deri tash, a do të jetë pjesëmarrje e madhe e artistëve të kësaj fushë dhe ndoshta do të jetë gjithëpërfshirëse në nivel botror apo po flasim vetëm për pjesën e Evropës? Ky është nivel botror. Sa i përket pjesëmarrjes, është bukur një pjesëmarrje e madhe, do të thosha si për film, po ashtu edhe për ekspozitën e posterëve, dikun nga 500 deri në 1000 pjesëmarrës, do të thonë me nga 1 ose 2 posterë do të jenë pjesëmarrës, dhe gjithashtu filmat mbi 1000 pjesëmarrës të tjerë. Po sa i përket pjesëmarrjes tënde edhe po flasim për Korenë, ke qenë edhe aty, ke pasur një përvojë më ndryshe, një vend që nuk vizitohet shpesh, sidomos kur flasim për vendin tonë. Ditë më tepër detaje rreth pjesëmarrjes tënde. Vitin e kaluar kam qenë pjesëmarrës me 2 punime në ekspozitën e Unionit të Dizajnerëve të Botës në galerinë Yang, dhe nga aty ata kanë parë punën time dhe si duket janë provokuar nga kjo gjë dhe pastaj më kanë bërë ftesën që këtë vit të hapi një ekspozitë personale, një mujore, domethënë nga 26 korriku i këtij viti do të bëhet hapja. Aty do të ekspozoj më shumë se 40 punime dhe do të ketë një tematik cilën e kam titulluar përtej homazhit. E kam titulluar të tillë sepse punimet kryesisht kanë të bëjnë me këto ngjarjet e fundit, përfshirë akte terroriste, pastaj tërmetet, domethënë që kanë qenë një inspirim për të sensibilizuar me opinionin, për të sensibilizuar opinionin se çfarë po ndodh gjithandej dhe për të dhënë të njëjtin mesazh të paqes nga Kosova, domethënë, edhe në këtë ekspozitë, sepse atje shkoj për herë të parë si kosovar dhe përfaqësoj njëkohësisht edhe artin kosovar, kështu që mesazhi është besoj që shumë i mirë, sepse njëkohësisht po tregojmë edhe vlerat e tona dhe orientimin ton perëndimor. Po, sa i përket pjesëmarrjeve tua ndërkombëtare, që nuk janë të pakta, cilat janë planet e ardhshme, ndoshta edhe ato të kaluara që nuk arritëm t'i përmendim deri tani gjatë bisedës tonë. Edhe si arrin bashkëpunimin me festivale të tilla, e përmenda edhe në fillim, kur ju prezantova, bëhet fjalë edhe për shtete që po pëlqejnë punimet e tua dhe në për shtete që nuk e kanë njohur fare Kosovën. Do të thotë po thënë një farë forme kufit përmes artit. Si po arrin bashkëpunimet? Këto sigurisht që kalojnë nëpër një konkurrencë bukur të fortë, domethënë festivale të ndryshme ndërkombëtare, jo vetëm festivale, po edhe konkurse ndërkombëtare të posterit, ku marrin pjesë akademike e universiteteve të botës, siç është pjesëmarrja për shembull në Ekuador, apo pjesëmarrja në Slovaki, apo pjesëmarrja në Kinë. Në gjithë këto evenimente, gjitha punimet i nënshtrohen një gjykimi, kisha me thonë, prej një jurie shumë përgjegjëse dhe e cila në mënyrë detajuar dallon këto punime që të jenë pjesëmarrëse në ato evenimente të caktuara. Pjesa tjetër e ftesave, të cilat më vinë pikërisht nga pjesëmarrja, domethënë ky ku kisha me thonë akter të botës së artit shohin punimet dhe në evenimentet e tyre më fusin edhe mua si pjesëmarrës në këto. Këto janë organizime pak më ndryshe, sepse janë me ftesa në bazë atij bagazhi artistik që ka një artist i caktuar, domethënë. Kjo është një pjesë tjetër. Domethënë janë këto 3 elemente në cilat pothuajse ekspozimi i artit tim është i bazuar. Po sa i përket sfidave dhe vështirësive kryesore që ke hasë ndoshta për të marrë pjesë në këto festivale, po dhe në përgjithësi gjatë punës tënde. Cilat janë ato që ndoshta të kanë shkaktuar më tepër probleme apo stres?
themi? Sigurisht është burokracia me vizat, e kam thënë edhe më herët, më shumë dokumentacion duhet për të aplikuar për një vizë sa që të bësh një PhD, ku do qoftë. Kështu që kjo është pastaj torturat dhe këto nuk kemi qenë më të privilegjuar si komunitet artistik që të paktën në këto organizimet kemi një lehtësim në marrjen e vizave. Ky ka qenë njëra prej vështirësive dhe sigurisht mbështetja institucionale është pothuajse e paktë dhe në disa raste inekzistente. Andaj kjo do të shërbejë edhe si një vedisim i këtyre institucioneve që të përkrajnë sa më shumë artistët, sepse shihet se artistët edhe janë hapi i parë drejt hapave të tjerë të njohjes së shteteve që nuk na kanë njohur, sepse ne po depërtojmë me artin tonë dhe po depërtojmë pothuajse me të gjitha forcat vetanake. Andaj një shtysë do të ishte që mbështetja institucionale të jetë më shpesht dhe në vazhdimsi të rritet ajo. Po pikërisht kur jemi tek mbështetësit dhe përkrasit, ata që patjetër do të kanë që ka shumë e nevojshme për një artist të tillë për një pjesëmarrje në nivel ndërkombëtar. Cilët kanë qenë ata kryesorë që të kanë mbështetur dhe të kanë përkrahur krahas mungesës së mbështetjes institucionale që veç e përmendet? Pothuajse me gjitha kështu forcat vetanake prej asaj pune që unë krijoj vazhdimisht edhe e kam darë anën komerciale, vetë financohem dhe marr pjesë në këto evenimente. Nuk po them që tërësisht, domethënë po ka ngjarje që mbështetja ka qenë inekzistente institucionale, po në disa evenimente edhe më është mbështetur, edhe pse më thonë mbështetje simbolike. Në këtë ekspozit ketë një mbështetje më të madhe institucionale, sepse po besoj që këto do të lëjnë në gjurmë, në thonë atë shtet në cilin do të ekspozohet dhe sigurisht që do të jetë një hap i parë drejt njohjes edhe Kosovës më ndryshe, po sigurisht të ato shtete që nuk na kanë njohur edhe një hap tjetër për njoftimin e tyre me kulturën tonë, artin tonë kosovar. Po, sa i përket kthehemi pak tek temat dhe gjithë ato që ti i prezanton në punimet e tua, ku e gjen inspirimin apo ku fokusohesh mbi temat të cilat i trajton? Shikoni në këtë ekspozit në cilën do të prezantohem me 40 punime në Kore të Jugut, Seul, në Galerin Yang, kam punuar pothuajse me vite tëra. E kam bazuar mbi atë homazh, për te homazhit e kam titulluar sigurisht ekspozitën, por punimet i kam punuar kryesisht nga këto ngjarje që kanë ndodhur dhe inspirimi dhe thirrja për paqe, domethënë kryesisht ka qenë qëllimi im edhe në këto punime. Mesazhin në cilin e kam artikuluar nëpërmjet këtyre posterëve, por edhe ka qenë një nga temat e mia që tërkohën jam munduar t'i fus në një koncept, cilin edhe do ta prezantoj në Kore. Përveç këtyre, domethënë unë marr atje pjesë me disiplina të ndryshme, jo vetëm me poster, por marr pjesë edhe me logo dhe printe të ndryshme, të cilat kanë qenë pjesë e festivaleve apo konkurseve të tjera ndërkombëtare, në të cilat jam shpërblyer dhe në të cilat kam pas edhe të tjera shpërblime që nuk do të thoja që vetëm është i rëndësishëm shpërblimi i parë, po ka pas edhe shpërblime tjera dhe megjithatë ato kanë një vlerë të veçantë sepse kudo që kam aplikuar, domethënë më janë dhënë lëvdata të ndryshme për punën që kam bërë dhe vetë fakti që ftesat vijnë një pas një, do të thotë është një punë e vlerësuar dhe tregon që në vazhdimsi duhet të përpiqemi që sa më cilësore të jetë puna jonë që të kemi rezultatin e duhur. Po pikërisht kur është fjala për rezultatet, sa mendon që mund të ndikohet përmes artit në këtë rast fushës specifike ku edhe ju jeni domethënë fokusoheni me punën tuaj në skena të tjera, po flasim edhe ato politike që përmendëm disa herë deri më tash. Po shikoni, arti në një farë mënyrë na ndërgjegjëson gjithë secilin. Nëpërmjet artit artikulohemi më mirë, do thosha se në ndonjë mënyrë tjetër.
Pastaj dizajni grafik është disiplinë bukur e zgjeruar dhe është disiplinë bukur koherente që edhe në këto ko përdoret dhe është, si me thonë, në trend të rritjes. Sidomos dizajni grafik në Kosovë ka shënuar për masa bukur të mëdha të përdorimit të trit, sidomos ata përmes produkteve të tyre që i krijojnë dhe mund t'i shesin tani edhe online, që është një mundësi shtesë, sepse si shtet, siç e dim, jemi të izoluar kështu pak a shumë, dhe kjo mundësi, domethënë, atyne ju ka krijuar një apetit që sa më shumë të krijojnë, kreativiteti i tyre do të vihet në një vlerësim, domethënë, edhe nga jashtë dhe jo vetëm nga këtu. Kështu që dizajni grafik është në trend të rritjes edhe si biznes, do thoja, po edhe si zhanër i arteve figurative, i cili çdo ditë më shumë, domethënë, kërkohen edhe universitete të reja, studimi në këtë zhanër, do thoja që me rëndësi ka që ato studimet të cilat vendosin që të rritë t'i bëjnë, të zgjedhin një universitet sa më cilësor, që ngritja tyre të vazhdojë edhe tutje dhe të jemi një barometër, do të thoja, edhe me konkurrencën ndërkombëtare gjithmonë. Patjetër dhe mundësitë e potencialet me sa kemi pa deri tani në vendin tonë nuk mungojnë. Kemi edhe të rinj shumë të fokusuar në fushën e dizajnit grafik, po dhe mundësi që ofrohen edhe nga bizneset, po edhe kanë filluar edhe niveli akademik, edhe universitetet të ofrojnë. Po, domethënë, fillimisht kemi pasur vetëm fakultetin e arteve, pastaj janë krijuar disa kolegje, universitetet të tjera, dhe ato çdo ditë më shumë po shumon. Kjo është një gjë e mirë sepse konkurrenca rritet dhe cilësia, domethënë, fillon e vihet në fokus. Konkurrenca e ka të mirën sepse fillon edhe studentët të gjejnë veten e tyre në secilin universitet që shkojnë. Po gjithashtu, duke parë parasysh që po rritet kjo konkurrencë, ata qysh në moshat e hershme, domethënë po fillojnë edhe po interesohen për këtë dhe po përgatiten pastaj për studimet universitare. Rezart, jemi krejt në fund të bisedës për sot, kemi shumë çka për të folur për punën tënde disa vjeçare deri më tani, për fund vetëm do doja shkurtimisht të përmendja 2 prej punimeve tua të kaluara që kanë bërë bujë edhe në vend edhe më gjerë. Po flas për punimin në Teheran, që ka pas një mesazh për krizën e ujit, edhe një punim tjetër me tematik krejtësisht më ndryshe, ka qenë një poster provokativ që një farë forme ke shprehur edhe kritikat e tua për misionin e Uleksit në Kosovë. Po, sa i përket punimit për ujin, është një punim ku kam pas për qëllim që fus elementeve të Kosovës dhe në këtë rast e kam marrë liçenin e Bardovësit, cilin e kam transformuar në një ventilator dhe kujdesi për ujin duhet jetë gjithmonë. Duhet të kemi kujdes se si po e shfrytëzojmë dhe se si rezervat në mbar botën, domethënë, rrezikohen. Kështu që ky ka qenë mesazhi që kam dhënë në atë ekspozitë nëpërmjet punimit tim. Ndërsa kjo sa i përket e Uleksit, domethënë, siç e dim ne, një punë e Uleksit një punë e mirë e Uleksit ka munguar, domethënë, ne e shohim si mision dështuar, domethënë, dhe tash duket sikur firmat e tij për sundim të ligjit e tjera janë aq çesharake sa që ne po e shohim edhe me çështjen e liberalizimit të vizave, sepse neve na janë vënë kushte më shumë se sa shteteve tjera, ndërsa një mision i Bashkimit Evropian, i cili ishte këtu, do të duhej që ta përgatiste Kosovën shumë shpejt sa vendet e tjera, duke ditë përvojën e tyre, e vendeve të tyre dhe duke ditë kriteret që kërkon Bashkimi Evropian. Ata do të duhej më shumë të bënin në luftën kundër korrupsionit dhe aferave të ndryshme, dhe në këtë rast ne nuk do të duhej të zhargiteshim për këtë punë, sepse kjo po na kushton shumë. Domethënë, përveç që po na kushton neve, po ju kushton edhe brezave të ri tash, cilëve nuk ja kemi bërë këtë burokraci, domethënë.
për kalimin e tyre në Evropë. Rezart, faleminderit shumë. Kishim derën të kemi mysafir në programin e Mëngjesit, kemi kontaktuar herët, po ishi angazhuar dhe me udhëtime të ndryshme, një i radhës po pritet të ndodhë tani. Faleminderit që pranove ftesën e shumë sukses në pjesëmarrjet e ardhshme. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit që po përcjellni aktivitetin tim. E të dashur shikues, ishim këtu me Rezart Galica, dizajner grafik dhe për më tepër dhe ligjërues në Fakultetin e Arteve të Universitetit të Prishtinës, me cilin biseduam për punimet dhe pjesëmarrjet e tij të ndryshmta në nivel ndërkombëtar. E tani është koha që të kalojmë tek diçka tjetër. Të ndjekim intervistën ekskluzive të Paul Haggis, fitues i 2 çmimeve Oscar. Mësojmë më shumë nga karriera e tij shumë vjeçare. Në intervistë për gazetarën ton Vjosa Selmani, Paul Haggis shpalos shumë çka nga jeta e tij. E ndjekim intervistën dhe i kuptojmë të gjitha informacionet. And the Oscar goes to Bobby Moresco and Paul Haggis for Crash. This is the first Academy Award for Paul Haggis and Bobby Moresco. Paul Haggis is also nominated tonight for Crash in the Directing and Motion Picture category. Nëse Kosova do të ishte një film, emrin do ta kishte Kaos. Thot kështu filmbërësi Paul Haggis, i cili thot se Kosova i përngjan me New Yorkun që ai e pëlqen shumë. I don't know. I mean, it's kind of the city I like, it's the kind of movie I like, because there's a lot of chaos here. And there's greatness, and there are unique things in that chaos. There are, it's like Haiti where I go, or New York, which I love. I love the interaction, the chaos that causes friction, that causes misunderstandings, that also causes people to come together and forge unusual partnerships, unusual friendships, unusual relationships. I think Chaos would be a good title. I'm a selfish prick. I'm a cynical bastard. Njihet si producent, skenarist dhe regjisor shumë i suksesshëm në Hollywood. Dy projektet e tij filmike në vitin 2004 rrëmbyen disa nga çmimet më të rëndësishme të Akademisë së Filmit më të famshme në botë. Po flasim për Paul Haggis, njeriu që Oscar i ndau 4 çmime për filmin $1 Million Baby dhe 3 të tjera për Crash. Në një intervistë ekskluzive për Tribuna Channel, Haggis shpalosi shumë nga përvojat e tij në botën e filmit. Haggis, që karrierën e tij e nisi në vitin 1975, pranon se edhe pas 42 vjet karrierë përballet me vështirësi njësoj sikur filmbërësit e rinj. I pyetur nëse mund të bëjë një krahasim mes Paulit kur nisi të shkruaj për herë të parë dhe Paulit të suksesshëm, ai u shpreh kështu. I mean, I don't think I've changed at all. I struggle with the same things I struggled with before. It's you know, obviously with some success, it's a little easier to get your movies made, a lot easier to get your movies made. But to finding a story that truly intrigues me, to something that I want to talk about, you know, that's the big struggle for me, finding something that I can do well. I struggle just like these young filmmakers. It's no different. Finding that story that will have an impact, that'll ask important questions, ask me questions that I find important about myself, things I don't understand, things that I'm searching for, and then find an interesting way to tell it. A good way to tell it is always difficult. So no, that's the same for me. Paul Haggis fitoi Oscarin në 2004, kur edhe u hapën dyrë të mëdha të suksesit në karrierë. It's wonderful. It's fabulous. It's just the largest audience. But I think it's very careful. You have to be very careful how you judge success. I think that if you write something, if you act in something, or direct something, and 6 people see it in some small theater out there, and you have a real impact on 2 of those people, you've done a great thing. You have to know what success is to you.
And you don't all have to play in the exact same field. You have to, you have to create art or create work that has an impact on people. And so I don't believe that if you don't get an Oscar or if you don't go to if your films aren't shown in America, that your films are not a success. I think that's not true. I think we all have to judge success in a very personal way rather than what other people tell us what it is. Haggis flet edhe për vështirësi gjatë të shkruarit. Constantly. I'm always running out. Every day. Every day. And that's not an exaggeration. I search for ideas while I'm here. I'm looking everywhere. I'm looking for ways to improve stories I have, for to fix things. I constantly fail. E sipas tij, se e vetmja mënyrë të dalësh nga kjo gjendje është të shkruash dhe vetëm të shkruash. You write. You just sit and you write and you write and you write and you think and you talk and you meet people and you hope that something will come out of it, but mainly to work. When I write 8, 10, 12 hours a day. I don't stop. And then when it's not working, I just write. And when it's working, I write. And when I'm struggling, I write. If you're going to be a writer, you have to write. And that's the bottom line. Ai thot se jo gjithmonë një shkrim duhet të jetë I përsosur. Sipas tij, përvoja të bën të përballesh edhe me shkrimet që nuk vlejnë asgjë. Sometimes what you write is garbage. The last 2 things I wrote took a year and a half and I threw them out. They were garbage. But I struggled for a year and a half and I failed. Great. Maybe I'll succeed in the next one. Maybe I'll fail again. I don't know. Por a pendohet Paul Haggis për ndonjë skenar të shkruar gjatë karrierës? No. I think some were successful, some were terrible. I made a very good living as a bad writer for many, many years. But I learned through that process. I'm ashamed. Yes, I don't regret. Paul Haggis po qëndron në Prishtinë me që ishte pjesë e edicionit të si vjetëm të Pri Film Festit. Gjatë bisedës, ai tregon edhe përshtypjet e tij për Prishtinën dhe atmosferën që festivali e solli për gjatë një jave në kryeqytet. It's not the prettiest city in the world. And yet, the people are fabulous. The artist community is amazing here. And that's what any city needs, is great people. Really interesting voices, different people. And I found that here. I found the people to be great. I love them. I'm having a wonderful time and great conversations and really interesting ideas coming out of them. Gjatë qëndrimit në Prishtinë, Haggis kishte mundësinë të njihej nga afër me artistët kosovar dhe punën e tyre. E cili është kushti që Paul Haggis të bashkëpunojë nëse do I ofrojë diçka e tillë nga artistët kosovar? Well, they don't need to collaborate with me. I mean, please, they don't need to collaborate with me. You have great artists here. What they need are support. And that support should come from the government. The government needs to be supporting you more because it's those artists that make this country unique and will make this country unique. And those artistic voices need support, and they will. And that's where pride comes from. That's where identity comes from. Searching for meaning through art, and because art expresses to everyone. That's how we get influenced. So they shouldn't diminish this. They shouldn't just be spending the money on this thing or that practical thing. They should be really supporting the artists here, supporting the festivals, and I know they are, but they need to do it more. And I wouldn't be saying just this stuff. Kosovo, I say this in a lot of places I go, but I think that they're a great source of national pride, and seeing them succeed would be great. And so with that support, they can do great things. And there's no reason why they can't do the exact same movies or better, many better movies than I can. Dhe a ka provuar Haggis të aktrojë ndonjëherë? I act a little bit, very badly. Oh, I would never want to be. They have a terrible life. Everyone wants a piece of them all the time. No, I would never want to be an actor. I do love it as a craft, and I love working with actors. I was just working for 7 days in Italy with actors doing scene work, and I love it. Just playing with them, having fun, bringing out things, having them play against what's there, and finding their meanings is so much fun for me.
Pas lajmeve flash, u rikthyem në studio, do të kalojmë tek intervista me mysafirën tonë të dytë për sot. E kemi të ftuar zonjën Drita Begolli, regjisore, dikur aktore, për më tepër dhe profesoresh në Universitetin e Prishtinës, të Fakultetin e Arteve dhe në Universitetin Haxhizeka në Pejë. Zonja Drita, mirëmëngjesi, kemi nderin të kemi sërish mysafirën në programin tonë. Mirëmëngjesi për ju dhe për shiqëuesit tuaj. Po nisim me ngjarjet aktuale që këtyre 2 ditë kanë ndodhur, po flasim për konkursin për studentët e rinj në Fakultetin e Arteve, ku edhe ju keni qenë kryetare e komisionit. Si ka shkuar gjithë procedura? Sa jeni të kënaqur me aplikantët, po edhe me rezultatet e tyre fillestare? Këtë vit Fakulteti i Arteve ka pas një proces jashtëzakonisht të qetë dhe të suksesshëm. Kishte student të talentuar, numri ishte dukshëm ai mas se vitin e kaluar, kështu që edhe neve kishim mundësi për zgjedhjes më të mirë të studentëve. Kemi punu 2 ditë me radhë, në një drejtim kanë mbetë edhe sot, do me thënë se ne zgjat procesi 3 ditë procesi provimit pranues. Kështu që ka kalu një proces jashtëzakonisht i mirë, edhe me sukses besoj që do të kem studentët cilët do të kënaqemi gjatë këtij viti me ta dhe me punën e përbashkët që do ta bëjmë. Diskutohet shumë që duhet bërë një ndërlidhje mes punës edhe talentit. Si shihni ju këtë pjesë, cila ka më tepër peshë apo janë të balancuara një farë forme? Po, unë kështu kam një porosi, nëse një student nuk ka talent, mos të niset në Fakultetin e Arteve. Se dëmton vetveten edhe procesin e tij, por do t'i dëmton edhe të tjerët. Sigurisht që puna është pastaj 99%, por pa atë 1% të talent nuk duhet të jetë pjesë e Fakultetit të Arteve. Po, nuk duhet asë se të kalojmë pa e përmendur edhe suksesin tuaj të fundit, ndër shumë të tjera që keni pasur edhe më herët. Fjala është për shfaqjen Anonimi Venedikut, cilën kemi diskutuar detajisht edhe intervistën e fundit që kemi pas, me cilën ju keni fituar çmimin kryesor në Festivalin Ndërkombëtar Aktori i Evropës në Maqedoni. Si erdhi fillimisht deri tek pjesëmarrja në këtë festival dhe të kalojmë pastaj tek rezultati që ishin për më të mirët? Fillimisht dua t'ju falenderoj për ftesën që më keni bërë në intervistën e parë që kom pas kësaj shfaqje, do të thotë pas suksesit të kësaj shfaqje. Do të thotë me këtë shfaqje kemi shënuar në ditën botërore të teatrit, për arsye se kemi pas bashkëpunim do të thotë institucioni ITI dhe Teatri Dodona. Fillimisht pastaj shfaqja ka pas shqyrshmëri mjaft të madhe, do të thotë deri në përfundim të sezonit nuk ka resht do të thotë së shfaquri dhe nuk kanë mungu do të thotë ftesat për festivale të ndryshme, mirë po ky festival ishte i parë dhe i radhës, do të thotë i parë nga festivalet të gjitha tjera që na kanë ftuar. Edhe ne shprehëm dëshirën të shkonim fillimisht në festivalin Monoakt në Pejë. Aty jashtëzakonisht kalu mirë, është festival edhe ai ndërkombëtar. Pastaj ky ishte festivali i dytë me radhë. Ne shpresuam që do ta kishim për krahjen e Teatrit Dodona. Mirë po, ngecëm deri në ditën e fundit, do të thotë nuk na mundsuan as veturën që të shkonim deri në resen të Maqedonisë, ku të prezantojmë shfaqjen, do të thotë Anonimin e Venedikut. U gjendëm në një situatë palakmueshme, do të thotë se ne vazhdimisht kemi prit, do të thotë kur kemi filluar provat prej muajit janar deri me 27 mars, kur ka qenë premiera, do të thotë dita botërore e teatrit, ne kemi prit çdo ditë që do të bëjmë një kontratë me Teatrin Dodona, por vazhdimisht pritnin që të formojë një bord, edhe do të thotë ditët kalonin. Bordi u formu, premiera u dha, shfaqja pa sukses, morëm pjesë në festivalin në Pejë Monoakt, kur erdhi radha e festivalit ndërkombëtar në Maqedoni, në një konkurrencë jashtëzakonisht të madhe, do të thotë ju e keni pas se cilat shtete ishin pjesëmarrëse, Franca, Rumania, Bullgaria, Greqia, Maqedonia, Serbia. Edhe dëshira e çdo krijuesi është kur ta punon një vepër, ta prezanton vlerat dhe udhëvet të popullit vetë dhe do të thotë dëshira jonë ishte jashtëzakonisht e madhe të merrim pjesë në këtë festival. Por u ballafaqu me problemet të cilat nuk isha pas dëshirë askush faktikisht ta ketë fatin e tillë. Nuk gjetëm përkrahje, mirë po unë dua ta ciku edhe një çështje tjetër. Kjo shfaqje është punu, do të thotë pa asnjë përkrahje financiare. Fillimisht unë kam aplikuar në Ministrinë e Kulturës
edhe pse ministri ka përfundu studimet master në Bolognë, do të thotë ka një huri për autorin, se është dramaturgu më i shquar italian. Unë jam habit shumë se si nuk e ka patë arsyeshme këtë tekst të jep mundësi të inskenohej ose të ndihmoj me një shumë modeste si të gjithë të tjerëve. Do të thotë dhe nuk gjetëm për krajin e Ministrinë e Kulturës. Atëherë u drejtuam te Dodona, po te Dodona gjetëm vetëm për krajin e stafit, do të thotë çështjeve teknike, por jo dhe për kraje materiale. Mirë, por na prapë e falem shfaqjen. Po kjo që ndodhi në fund, që të mos kemi për kraje dhe të na faktikisht të na pamundsohet shkuarja në festival, kjo ishte diçka shumë e dhimbshme. Dhe këtu po i referohem, do të thotë, kolosëve të teatrit botëror, që një popull pa teatr ose ka vdek ose do të vdes. Do të thotë, kjo është thënie e Lorkës. Pastaj thënia tjetër e Shakespeare-it thotë që bota është shfaqja ndërsa aktorët janë njerëzit. Çfarë kuptimi do të ketë një teatr pa aktorët dhe çfarë kuptimi do të ketë bota pa njerëzit? Dhe prapë dhe një thënie tjetër që është shumë e rëndësishme, thuhet që Romeo Roland thotë që teatri kombëtar është ai i vërteti. Ne as në teatrin kombëtar nuk kemi gjetë hapësirë dhe nuk po kemi edhe në tash nuk po kemi hapësirë të punojmë në ndonjë shfaqje. Kështu që jeta institucionale kulturore në Kosovë nuk po shoh që është në lulëzim, po më duket që është në rënim e sipër. Me ose pa vedi, unë nuk e di, kjo vlen për me u shiqu ose për me u studiu, por kjo rrethan dhe kjo situatë nuk është në livërdi të askujt. Prandaj jemi ballafaqur me një situatë të palakmueshme këtu, po kur shkum atje, shfaqja u prit jashtëzakonisht mirë. Kish momente kur ti habiteshe me faktikisht vlerësimin që i bëj shfaqjes nga ana e publikut me njerë pas shfaqjes, por që është e rëndësishme kështu të ceku që gjatë shfaqjes ne përjetuam 2 herë të ndodhte tërmeti, asnjë njeri nuk lëvizi nga karrigat të zgjohet ose të shqetësohet se pse po ndodh tërmeti, po vazhdonin ta përcjellin shfaqjen. Do të thotë prezent ishin edhe kritikët më të mëdhenj të teatrit francez dhe të nivelit evropian të shteteve të ndryshme pjesëmarrëse. Ishte edhe kryetarja e festivalit filmit në Bullgari. Pastaj, mos flas këta të rajonit thuaj se të gjithë. Do të thotë interesime edhe përcjellja për shfaqjen ishte në nivelin të them në nivel madhështor. Sa që ne e dham shfaqjen edhe u kthyem ashtu u kthyem më njëherë se nuk kishim mundësi të qëndrimit për arsye se ne nuk gjetëm për kraj. Unë faktikisht me mjetë dhe buxhet familjes unë isa për bashkë me profesorin mentor i cili ai e mori veturën e tij dhe unë isëm një ekip shumë e vogël me dhënë shfaqjen. Kështu që u kthyem me një mbresë dhe kujtime të bukura për atë vend dhe atë audiencë. Kur u kthyem kalun 2 ditë, 3, unë u nisa për me shku në pushim me familjen time, para se me hyrë në tunel, që nuk e kam fort për qef tunelin se kam fobi, po më thojnë, keni fitu, duheni të vini ta meni çmimin, por po ju thrasi ma herët se rruga është shumë e gjatë. Hyna në tunel, vështirë kisha për me pas qasje, me pyet, kemi fitu, por çfarë kemi fitu? Pasi përfundoj kur gjeta një moment kur kishte val, prap një telefonat tjetër, edhe po më thojnë, po keni fitu çmimin më të madh Grand Prix festivalit, edhe nëse keni mundësi, pjesëmarrja juaj do t'ishte edhe ekipit, do t'ishte mrekulli për ne. Ne e dim që ju keni shku është rrugë e gjatë, por festivali ka rregullat e veta, ne s'kemi mujt ju lajmërojmë më herët, por edhe kjo që po ju lajmërojmë kaq herët është vetëm për shkak të rrugës, por ne prap nuk patëm mundësi me shku. Unë isha shumë larg prej liçenit të Prespës, prej qytetit të Resenit, edhe aktorët tjerë po ashtu, se po duhet kushte për me marrë një rrugë të gjatë. Ne ende nuk e kemi marrë e çmimin. Faktikisht po presim mos rastisht institucionet tona po ndërgjegjësohen dhe po na ftojnë të paktën në një Nuk ka pasur reagime as pas fitimit të çmimit? Jo, as pak. Bile është
me Ministrin e Kulturës dhe me Ministrinë e Kulturës nuk po habitëm se ata nuk e kanë përkrah fare projektin. As nuk ju ka interesu, jo vetëm ky projekt imi, por as një projekt. Do të thotë kjo është e dhimbshme për komunitetin dhe popullin tonë. Mirë po, tash po i drejtohem kryetarit komunës Prishtinës Shpenda Ahmetit, mbas një suksesit të tillë, sikur që na kanë mundësu dhe bashkëpunimin fillimisht të ekipit ton me teatrin Dodona dhe Kamet për gjysëm, me përfundu si proces, me thirr ekipin, me pranu një çmim që nuk është vetëm çmimi ynë, por është çmim për Kosovën, se ne jemi shtet i ri dhe kemi nevojë për prezentimin e vlerave dhe më tutje në për shtete tjera, e në veçanti tash ky çmim i cili veç është ta thret ekipën, ta presim çmimin në mënyrë të dinitetshme, të shkojmë ta marrim nëse është nevoja, ose të vinë ata të na e sjellin, të shohim a do të ketë reagim ajo. Po, sa i përket shfaqjes, deri më tani ka treguar mjaft sukses. Po nisim me teatrin Dodona, kur është kërkuar disa herë të jepet repriza, edhe gjithmonë ka pasur vizitorë dhe publik që kanë qenë të interesuar ta përcjellin shfaqjen e për të vazhduar dhe me këto çmime dhe ftesa të tjera që janë bërë për pjesëmarrje. Cilat janë planet e radhës? A do ta kemi sërish në për teatrët tona shfaqjen Anonimi Venedikut? Apo ka ndonjë plan për pjesëmarrje në festivale dhe organizime tjera? Ne ftesa për festivale kemi ftesa edhe për vendet e Evropës me shku me shfaq, do të thotë ka kërkesa nga diaspora, mirë po qëllimi i ynë është të marrim pjesë në festivale, mirë po pa përkrahje institucionale është e pamundur. Institucionet dikur vite 45-47, kur ka fillu teatri në Kosovë, problemi ka qenë se ka qenë popullata 95% analfabete. Dhe qëllimi ka qenë se si me bëhat popullat me pas duri me e pa një shfaqje. E di jashtëzakonisht mirë rrëfimin e kolegive të mia të vjetra, thonin që ne shkonim në përvende rurale, merrnim defin, fillonim shfaqjen, Shakespeare-in, e shihnim që publiku po largohet, se s'po ju intereson, merrnim defin me kthy publikun prap. Do të thotë, nuk kanë zgjedhur mënyra për me fillu teatri. Tash, në këtë shekull, në këto rrethana, në një popull të ri relativisht në moshë, popull me shumë talent, në një Kosovë të lirë, me ndodhë kjo që ka ndodhë, e sidomos po flasë për gjeneratën të cilit ka ndonë kontribut, se unë tash e mbushit 37 vite punë skenike, do në thotë jam ballafaqu qysh në vitin 1981 me Shakespeare-in, tash është viti 2017, që në afërsi e kemi vitin 2018, me u ballafaqu me problemet të tilla, po më duket jo normale. Nuk kemi oferta, nuk na kanë thirrë, komuniteti artistik po. Kolegët në rrjetet sociale, ndoshta edhe keni pas rastin me i pa, jashtëzakonisht shumë... Shfaqja ka qenë mjaft e përkrahur, edhe gjitha njoftimet janë bërë edhe përmes kolegëve tuaj, familjarëve. Po. Edhe portalet kanë dhënë informacione, i falenderoj të gjitha portalet, e falenderoj shumë televizionin tuaj. Tash në radhë, që shohim këthi prej pushimit kam oferta edhe në televizionet tjera të shohim mos po reflektojnë diçka institucionet edhe të kemi arsye, mos dalim vetëm me u anku, po faktikisht bëjmë plane për fatin e shfaqjes dhe në festivale tjera. Po, që në të kthehemi me një pikpamje më të përgjithshme për teatr. Ne kemi diskutuar shkurtimisht edhe herën e kaluar, po ndoshta një vlerësim juaj me gjithë këtë përvojë, përmendet dhe ju 37 vjeçare të krijimtarisë tuaj, si e vlerësoni gjendjen e teatrit sot në Kosovë? Edhe kemi një bazë të mjaftueshme për të siguruar cilësinë. Ekzistojnë resurse. Kur them ekzistojnë resurse, do të thotë ne kemi një plejad studentësh dhe aktorësh të cilët kanë diplomu që janë jashtëzakonisht të talentuar. Mos të them regjisor filmi dhe regjisor teatri. Ne duhet t'ju japim mundësi të gjithëve. Teatri dhe jeta teatrore dhe arti në përgjithësi nuk lejon ngurtësim, nuk lejon pakënaqësi, arti është kënaqësi. Dhe duhet t'ju ndihmojmë gjeneratave të reja. Potenciali ekziston. Vetëm vullneti mungon. Nuk e di, ndonjëherë kam menduar shumë shpesh për këtë çështje, thosha mos rastisht është, do të thotë, preferencat politike. Mos për shkak preferencave politike, nuk jepet mundësi një personi ose një personi tjetër. Tash besoj që as politika nuk e ka fajin,
mendoj që faji është të ne, përgjithësi. Ne nuk jemi njerëz këqij, ne jemi njerëz mirë, jemi popull i mirë dhe mendoj që një popull i mirë ka dhe artistë të mirë. Për arsye se aty ku nuk mungon shpirti, nuk mungon as arti. Po sa i përket standardit ekzistues mbi të cilin funksionojnë teatrët tona në vend, a mendoni se jemi të krahasueshëm me nivel rajonal dhe global? Tani më shfaqet po e dëshmojnë këtë, po flasim në përgjithësi për teatrin edhe repertoarin e shfaqjeve që jepen aktualisht. Ndigjo, kur flas për teatrin kombëtar është një qerdhe ku unë jam rrit aty. Unë kam shku fare e vogël në teatr dhe asnjëherë nuk më ka dhënë mundësia në cilësinë e regjisores të jap ndonjë shfaqje ose të më jepet mundësia. Është e vërtetë që vite me radhë kombajt repertorin e teatrit kombëtar në cilësinë e aktorës, por në cilësinë e regjisores asnjë ofertë, sidomos periudha e pasluftës ka qenë e tmerrshme. Vetë fakti që unë kam marrë me studiu prej fillimit regjin, tregon që mundësit edhe në cilësinë e aktorës pasluftës kanë qenë fare të vogla. Nuk di, ka qenë një çrregullim, shteti nuk formohet sot, formohet çdo ditë nga pak. Pavarësinë e fitum dhe pavarësia nuk fitohet me ditën e nënshkrimit, pavarësia fitohet çdo ditë më shumë. Do të thotë edhe arti është ndërtohet tull mbi tull. Nuk mundesh ti sot këtë periudhë po e la, pastaj po fillojmë periudhën tjetër. Ose këtë njeri nuk po e la këtë periudhë me punu, do ta lënë në një periudhë tjetër. Jo. Ata të cilët kanë vullnet, dëshirë, janë punëtor të mëdhej, kanë talent, mos i ndaloni, se është mëkat. Arsyeja pse unë nisa këtë shfaqje pa asnjë përkrahje institucionale është për shkak të studentëve të mi. Për arsye se unë shpjegoj regjinë e teatrit dhe ti nëse nesër ballafaqohesh me student dhe nuk ke mundësi asnjëherë me pa studenti punën tënde, atëherë diçka nuk është në rregull. Ne jemi një mëri profesorësh universitar, të cilët nuk ke mundësi me punu në teatrin kombëtar. Për shembull, profesori mentor Zymbera i kanë kalu 6 vjet nuk është në teatrin kombëtar në cilësinë e aktorit. Mu nuk më është dhënë ende mundësia të jem në cilësinë e regjisores. Po ashtu, mos flas për homologët e mi, profesori Shalmaz e Nura nuk punojnë regjisorët e rajonit. Ju e dini, keni informatat, nuk du me i përsërit prap, është jashtëzakonisht shumë është folë për teatrin kombëtar. Nëse teatri kombëtar, sipas Romeo Rolandit, kur thot teatri kombëtar është teatri i vërtet, nëse ne nuk punojmë atëherë kush qenë ka teatri kombëtar? Vetëm njerëz të rajonit? Jo. Ne do të kemi mundësi të na jepet një mundësi. Unë shoh këtu edhe një problem tjetër, bashkëpunimi i ndërsjellët mes ministrive, Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë të Kulturës. Unë mendoj që mungon. Pse them mungon? Për arsye se njerëz si mësimdhënës na kërkojnë, do të thotë, projekte për me mujt me u avansu. Po nëse neve shtëpitë tona, ku ne jemi rrit, ku ne frymojmë, ku unë si tatim paguese e shtetit tim, prej vitit 1981, kam pagu tatim për shtetin tim, nuk më jepet mundësia, po këtë kontributi im shkon në buxhetin e rajonit, atëherë çka po ndodh me ne? Nuk i jepet mundësia mësimdhënësve të Universitetit Prishtinës të punojnë shfaqjen e teatrit kombëtar. Dhe mbi të gjitha nuk më jepet mundësia mu, që jam rrit në teatr. Kjo mos të them fjalë, kjo është e turpshme, jo vetëm e turpshme, shumë e dhimbshme. Urojmë që këtë gjendje të ndryshojë zonja Drita në periudhën në vijim edhe gjithsesi të vedisohen gjitha aktorët kyç për vlerat që i posedojmë në kuadër të vendit tonë dhe gjithsesi të japet mundësia kapaciteteve dhe kuadrove të tilla që të shfaqin punimet edhe krijimet e tyre. Po kur jemi tek rolet, ka pasur debate të shumta rreth roleve që u jepen aktorëve, në bazë përvojës tuaj, si bëhet përgjedhja e aktorëve për role? A ka ndonjë rregull të caktuar? A ndodh që dikush të jetë më i privilegjuar apo thjesht është zgjedhja e regjisorit? Gjithmonë politikat teatrore duhet të jenë të mirëfillta. Kur them duhet të jenë të mirëfillta, regjisori është ai i cili lexon një vepër dramaturgjike, ai i cili ta cakton temën, idenë dhe sheh se kush janë ato personazhet të cilat mund të jenë në shfaqjen e tij. Mirë po, një teatr e ka ansamblin rezident. Ti mund të takosh në kuadër të ansamblit njerëz
të cilët vërtet aktor të mrekullueshëm, të cilët janë adapt për rolet, po ti mundesh ndonjëherë një me marë, por jo i lën aktorët rezident pa punu, merr aktor me preferenca të dikujt ose të dikujt tjetër. Teatri kombëtar deri tani nuk jam e kënaqur në punën e cila bëhet, me përjashtim, nuk është që s'ka pas shfaqje, ka pas shfaqje të cilat vlen për me u përmend, mirë po nuk po shoh ndonjë potencial edhe ndonjë kreativitet që premton. Për arsye se po m'duket që është një lloj ngulfatje. Vetë fakti që nuk ju jepet njerëzve tanë të punojnë aty, kjo është për keqardhje. Apo, të kalojmë të flasim tek diçka tjetër, diçka më pozitive që dhe më njoftuat para fillimit të intervistës tonë. Ju jeni bërë sërish gjyshe, një antare e re është shtuar në familjen tuaj, edhe publikisht ju uroj për mbesën. Faleminderit shumë. Do të thotë pas çmimit me datën 17 ka lind mbesa ime. Emrin e ka ëndra, jashtëzakonisht e lezetshme, po më duket si një bombone ngjyroze. Do të thotë ka shtu shumë gëzimin në shtëpinë tonë. E pres edhe një mbesë tjetër mbas 3 muajve, do të thotë edhe kjo është një pjesë e kënaqësive të jetës. Do të thotë shumë e lumtur jam për lindjen e saj dhe i dëshiroj fat edhe lumturi në jetë. Jetë gjatë dhe të ketë gjitha të mirat bashkë me ju. Po kthehemi te pjesa profesionale pas kësaj shkputje të cilat janë planet e ardhshme, edhe me shfaqjen anonime Venedikut, edhe me projektet tjera. Çka presim nga ju, zëna Drita? Unë kam dëshirë ta punoj ditarin në Ana Frankut. Këtë vepër ju kam drejtu teatrit të Gjakovës. Ende nuk e kam marrë ndonjë përgjigje. Shpresoj ta punoj. Kam dëshirë me ja kushtu yllka domit, edhe besoj që kjo dëshirë do të më realizohet, do të gjej formën. Po ashtu dhe një shfaqje tjetër, një tekst tjetër, jam shumë e interesuar, ju kam drejtu teatrit të Prizrenit, po pres edhe prej teatrit të Prizrenit përgjigje, kështu që duhet të gjej mënyrën, nuk guxoj me dekuraju studentët e mi me thonë që profesoreshë nuk t'jep mundësi teatri kombëtar, nuk ke mundësi të punosh këtu, çka ke me bë, ku do të shkon me punu. Do të thotë, unë do të përpiqem në të gjitha teatrot, të shohim tash. Po shpresoj që tash edhe me formimin e qeverisë së re, dhe është Zoti të formohet sa më shpejt, i dëshiroj sukses Ramush Haradinajt, që të ketë një qeveri të mirë, të suksesshme, stabile, dhe të ketë ndrime të paktën dhe ta përkrah kulturën, dhe të kemi, do të thotë, një ministri të kulture të dinitetshme, edhe që jep hapësirë krijuesve, edhe nuk bën dasi as në baza partijake, as në baza personale, as grupore, por ashtu si që meriton populli ynë. Dhe shpresoj shumë që në të ardhmen, jo vetëm në këtë qeverinë dhe qeveritë të ardhshme që do të vinë, të stimulohet kultura, të 3 fishohet ose 5 fishohet buxheti dhe jeta artistike, për arsye se një popull pa kulturë është si pa shpirt. Patjetër. Zona Drita, faleminderit shumë që pranuat ftesën të jeni mysafira në programin e Mëngjesit, edhe ju dëshirojmë patjetër shumë suksese me planet edhe projektet tuaja të ardhshme. Faleminderit shumë televizionit juaj, shiquzve, dhe shpresoj që do të jemi gjithmonë edhe unë afër jush, edhe ju afër meje, edhe në projektet e ardhshme, edhe juve personalisht. Faleminderit që gjithmonë keni kujdes, më ftoni, shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë, me kënaqësi. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë, regjisorën dhe profesoreshën Drita Begolli, e tani kalojmë tek një blok reklamash. Shkëputemi për disa minuta dhe rikthehemi me pjesën e mbetur të mëngjesit në Tribune. Ju mos ndroni kanalin dhe vazhdoni të qëndroni me programin tonë. Të reklamave, tani të dashur shikues, sjellim rubrikën Si të është Vjosa Selmaneja, që çdo herë na tregon se si të krijojmë gjëra të thjeshta, por të bukura dhe të nevojshme për një ambient sa më të ngrohtë. E se çfarë do të sjell sot për ne, e kuptojmë shpejt përmes minutave në vijim.
Përshëndetje miq. Faleminderit që jeni duke na shikuar në Mëngjesin e Tribunë. Unë jam Vjosa dhe sot në rubrikën Si të do të mësojmë si të krijojmë korniza për ambientin tuaj. Për të krijuar kornizat, materialet bazë cilat na duhen janë këto shkopenjt me ngjyra, mund të jenë edhe drurit pa ngjyra dhe jo të ngjyrosni ato sipas dëshirës. Pastaj janë disa dekore që mund t'i gjeni sipas dëshirës suaj, apo mund t'jenë edhe gjëra cilat ju kanë mbetur nëpër shtëpi dhe nuk ju hin punë. Do të mund ta luanin rolin e një dekori shumë interesant për këto korniza. Dhe përbërësi i fundit është mëngjesi. Së pari, i vendosim 2 shkopenj në një anë, 2 shkopenj në anën tjetër. Do mundohemi të formojmë një katror. Këto dyja i ngjisim me ngjec. Pastaj vendosim një tjetër për mbi. Njëjtën gjë e bën edhe në pjesën e poshtme. Pjesa e tepërt e ngjitsit e cila mund t'ju dalë, mund t'a largoni me gisht ose me ndonjë pecetë tjetër. Atëherë, njëjtën gjë e bëjmë edhe me një shkop tjetër. Kjo përveç se mund t'jetë një dekor për ambientin tuaj, mund t'jetë edhe një dhuratë shumë e bukur të dashurit tuaj. Ne kështu vazhdojmë. Njëjtën procedurë e përsërisim në 3 shtresa. Në shtresën e tretë e vendosim një në mes të dyjave. Njëjtën gjë e përsërisim edhe poshtë. Këto shkopenjt mund t'jenë edhe triciklueshëm nga shkopenjt e akulloreve, pastaj ju ty ngjyrosni sipas dëshirës. Nuk është e domosdoshme të blihen diku të gatshme. Presim pak derisa të thahet. Njëjtën gjë e përsërisim edhe në anën tjetër. Vendosim të shtojmë një ngjyrë tjetër. Për shtresën e fundit përdorim ngjyrën e verdhë, që t'i japim sa më shumë ngjyra të bukura kornizës, që duket sa më bukur në ambientin tuaj. Atëherë pjesë të kornizës ishin këto. Të presim pak derisa të thahet. Ne do vazhdojmë me përgatitjen e mbajtjes së kornizës. Për mbajtjen e kornizës, si fillim na nevojiten 3 shkopenj, të cilët i vendosim në këtë mënyrë, njëri pas tjetrit. Për t'ju shtuar më pas, edhe 2 të tjerë. Në këtë mënyrë e vendosim në mes të 2 të parëve. Pastaj edhe tjetrin, mirë po duhet të kemi kujdes
sepse duhet të lëm një hapësirë. Kaq, sa kjo pjesa këtu, që të përshtatet korniza më pas. Njëjtën procedurë si 2 shkopin të fundit, e përsërisim edhe me 4 të tjerë. Procedura mbaroi, ne presim derisa të thahet. Atëherë puna bazë ka përfundu, tash më na mbetet veç dekorimi I kornizës. Kjo mund varet shumë nga ambienti ku doni ta vendosni apo nga personi I cili doni t'ia dhuroni. Unë kam përgjedh disa dekore të lezetshme, cilat mund duken bukur edhe të përshtaten mirë me ngjyrat. Atëherë këta shkopin këtu duhet të përshtaten në hapësirën e mbajtjes të cilën e kemi krijuar më herët. Atëherë siç e pat në fillim, ne kornizën e ndërtuam në 2 anë, që ju mund ta shfrytëzoni si të doni, me ngjyrën e kaltër apo me ngjyra të ndryshme. Për ngjyrën e kaltër vendosim disa dekore më neutrale. Atëherë, ky ishte punimi për rubrikën e sotme. Shpresoj të keni mësuar diçka dobishme nga ne. Unë ju dëshiroj një fundjavë të këndshme, për t'ju lënë takim deri në herën e ardhshme. Mirupafshim. Tani të dashur shikues, sigurisht jeni duke pritur që të shihni disa nga sekuencat e filmave më të ri që për këtë fundjavë do të mund t'i ndiqni në Cineplex. Si kuptojmë bashkë cilët janë ata përmes materialit të përgatitur. Dad, this is my boyfriend, Martin. Pleasure to meet you, Mr. Gallo. Nice to meet you, Martin. Adhuruesit e filmit që fundjavën e kalojnë para ekraneve, filmat më të ri presin në kineman Cineplex. Shumë minuta aventur, dram, aksion e komedi, prej krijimeve nga regjisor me famë botërore e që po thejnë rekord shikueshmërie në botë. You want to get dressed and you can take me over there? You know where we're going, you drive. Actually, I don't drive. Në 2 termine, vjen sot komedia All Nighter. We love Jenny, but some of us loved her a little too much. What? A certain someone in this house wanted to have sex with her daughter. Okay. Shikoni si një babaj fiksuar pas punës që përpiqet të takojë të bien në Los Angeles, zbulon se ajo është zhdukur. Ai detyrohet të bashkojë forcat me ish të dashurin e çuditshëm të saj për ta gjetur atë në rrjedhën e një nate transformuese. Look out! So amazing when I was like, look out! You're a real lifesaver. Shumë minuta interesant sjell në këtë film regjisori Gavin Wilson. This is a very bad idea. I need to see if my daughter is in trouble. Run! We've been searching for Jenny all day and night, running from the police. I really don't need a recap, okay? I was there.
This happens every day. It's like that movie, John Wayne. This is not a movie, this is life. Nice work, guys. Would you mind just putting something out there? I already did it. You did what? Tweeted it. Baller old guy, creepy young guy, hashtag random, hashtag doable. Në 5 termine, shfaqet sot edhe filmi Dunkirk. Coming back round. 105 minuta drame aksion tregojnë se si ushtarët aleat nga Belgjika, Perandoria Britanike, Kanadaja dhe Franca janë rrethuar dhe dëbuar nga ushtria gjermane gjatë një betejë të ashpër në luftën e dytë botërore. Where are we going? Dunkirk. I'm not going back. There's no hiding from this, son. We have a job to do. If we go there, we'll die. You can practically see it from here. What? Home. Një ditë plot adrenalin mund ta përjetoni edhe të shtunën. Në 5 termine shfaqet filmi Despicable Me 3. Komedia animacion është filmi që tregon se si Gru takon për herë të parë vëllain e tij binjak, sharmant e më të suksesshëm, i cili dëshiron që të bashkohen për një grabitje të fundit. You need to stop carrying the weight of the world on your shoulders. Gjithashtu, të shtunën do të mund të ndiqni Spider-Man Homecoming. I know you know what I'm talking about. 133 minuta aksion e fantazi shfaqet në 4 termine. Because I will kill you and everybody you love. My friends are up there. The guy is still out there. I just gotta do this on my own. Ndërsa të dielën, përveç këtyre dhe shumë filmave të tjerë të ri, shfaqet edhe jeta mes ujrave. Just don't do anything stupid. I got this. All right? Tani këtë periudhë jemi vetëse në kohë pushimesh. Besoj që tani më të gjithë kemi bërë planet se ku do t'i kalojnë pushimet këtë verë. Disa veç i kanë përfunduar, disa mendojnë të shkojnë në ditët e mbetura të stinës së verës. E përmes materialit në vazhdim, ne ju tregojmë se cilat janë gabimet që nuk duhet t'i bëni për të gjithë ju që keni vendosur që për këtë verë ta vizitoni qytetin e Pragës. Kryeqyteti i Republikës së Çekisë tërheq çdo vit gjithnjë më shumë turistë me një mesatare afërsisht në 6 milion turistë në vit. Praga ka një numër të madh vendesh turistike, të cilat u përshtaten shijeve të ndryshme të turistëve. Megjithatë, turistët duhet të tregojnë gjithmonë të kujdesshëm që të mos bien prej mashtrimeve. Nga kjo storje mund të mësoni 6 prej gabimeve të shpeshta që bëjnë turistët kur vizitojnë Pragën.
Nëse do të ecni në rrugën King, rruga më vizituar nga turistët, sepse është ajo që lidh direkt sheshin e qytetit të vjetër me kështjellën e Pragës, ju me siguri do të ndesheni me dyqane të shumta që shesin matrioshka. Këtu duhet të bëni kujdes të mos bini prej e blerjeve të tilla, gjithmonë nëse po kërkoni për diçka tradicionale, sepse këto kukulla të vogla prej druri nuk kanë lidhje me kulturën çeke. Ato janë pjesë e traditës ruse. Nëse doni të blini diçka që më të vërtetë është pjesë e traditës çeke, ju këshillojmë të blini suvenire qelçi, por jo në qendër të qytetit. Mos keni frikë të pranoni shërbimin e portierëve. Mbase tashmë ju e keni dëgjuar lajmin e mirë, metroja e Pragës është zgjatur këtë verë dhe ju mund të shkoni në destinacione të ndryshme, duke përdorur këtë shërbim transporti, por e vetmja gjë e keqe është se ajo nuk e ofron këtë shërbim deri në aeroport. Por një gjë edhe më e keqe është se stacioni i fundit i metros afër aeroportit nuk janë vendosur shkallët elektrike për të ngjitur sipër. Prandaj, nëse gabimisht ju merrni metron për në aeroport dhe ndaloni përpara destinacionit tuaj, do të ndesheni me persona të shumtë, të cilët janë aty në dispozicionin tuaj për t'ju ndihmuar me valigjet tuaja. Mos keni frikë, sepse ata nuk janë hajdut, por janë punëtorë të punësuar nga shteti që janë vendosur aty për t'ju ardhur në ndihmë. Është gabim të vish në Prag vetëm për të provuar birën e saj. Për të gjithë pijedashësit, bira për vetëm €1 e Pragës është një ndër atraksionet më të mëdha. Por kjo është vetëm një prej tyre, sepse Praga ofron vende të ndryshme turistike për shije të ndryshme të turistëve. Nëse edhe ju bëni pjesë në grupin e atyre vizitorëve që vinë në Prag për herë të parë, ju këshillohet të vizitoni faqen Prag Extravaganza Free Tower, e cila ju mundëson turet më të rëndësishme në këtë kryeqytet, kundrejt asnjë kostoje monetare. Mos presni të gjeni çek mikpritës dhe social. Nëse do vizitoni Pragën, atëherë do të bini dakord me shprehjet që çekët nuk janë as pak mikpritës dhe social. Ata nuk u flasin të huajve në autobus apo në lokale të ndryshme. Prandaj mos u ndjeni të ofenduar nëse do të takoni një çek që nuk përfshihet në bisedë me ju, sepse ata nuk duan të tregohen as jo mikpritës dhe jo social, por të ke fundit kështu janë gatuar si popull. Mos vizitoni vetëm qendrën e Pragës. Praga nuk është e bukur vetëm prej qendrës së saj. Pragën e bëjnë të bukur edhe shumë vende të ndryshme turistike, të cilat zakonisht frekuentohen më shumë nga vendasit ose nga turistë mirë informuar. Përveç urës Charles, sheshit e qytetit të vjetër apo sheshit Wenceslas, ka edhe zona të tilla si Naplavaka, Vinohardi ose Karlin. Turistët që ndrojnë vetëm në Prag është mëse e kuptueshme se nëse vini për të vizituar Pragën vetëm për 3 ditë, ju keni kohë për të parë vetëm atë. Por nëse do të qëndroni për më shumë se 5 ditë, atëherë do të bënit gabim, po të qëndronit vetëm në Prag. Një prej tyre është edhe Kutna Hora, qyteti në lindje të Pragës në Republikën Çeke, i njohur për katedralen e tij të famshme. Ju mund të vizitoni qytetet e zhurmshme të studentëve si Birnon ose Olomoucin. Të dashur shikues, me gjitha këto informacione edhe për qytetin e Pragës, po e bëjmë mbylljen e programit të mëngjesit për këtë të premte. Faleminderit që edhe sot qëndruat me ne, mos harroni të na vizitoni në faqen zyrtare në Facebook Mëngjesi në Tribunë dhe me po të njëjtin titull gjeni emisionet e plota përfshirë edhe receta që i sjellim çdo ditë në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Ne falenderojmë gjithë ata që po e mundsojnë çdo ditë programin ton, duke filluar nga ekipi realizues i programit të mëngjesit, Solot Studio për këtë ambient të mjaft të këndshëm në stinën e verës, Meridian Express, sponsorin ton që është pjesë e jona çdo ditë, Minimax për veshjen time, Beauty Center Shqipe në Dardani për flokët e mia, e ju juftoj që edhe në vazhdim të vazhdoni të qëndroni me programet e tjera të Tribuna Channel dhe të vizitoni gazetatribuna.com për më shumë informacione. Tani u lë në shoqëri të kolegu tim Driton Siqeca që po na pret
kthehej tek studio tjetër për të na njoftuar me lajmet më të reja nga vendi dhe bota. Deri në emisionin e radhës, mirupafshim.